pai, pai, as coisas. Espera, se abrir a pompa, tudo bem. Acho que está lá o governo. É, eu vou dar-se um é padre, depois você acaba em plágua, não será querida. De tal e de má. É de mechá, me exu, me... Si que lo a un momento de me... Me pesar o trofito, tu és o shim que... Na eu shim que o shim peixe na preservata. É bem bruma aí, de muxa te sustent que pata ti que... Que escapur... Stina grida, que pata ti que escapur stina grida, é muxa te sustent. Me shum grepsha de e... Ja, kur to ajo të vija ati ku se apretme dhe kishe, s'kishe kapu nga njeri shkreti, kje fat që lova unë aty i postri, kje kapi si nga gridhen. U abit dhe dha me drgoj fotografi, zi, dha me drgoj fotografi, dha t'ja tregoj se s'më beson njeri, dha, e dini ju peshkatarët si esh kjo pun. S'të beson njeri me fjallë, dha t'ke peshkatarët vetëm gënjenjë, se dira dha që ne i kemi rastet tona shëmbullore, me trofe. Ku gjeda dhe u këtu në orën 8 mëngjezit,